Hej, të mbera me që prapa edhe me një video, ademi kënemi së dashur, mirë se erdhët edhe me një video tjetër Roblox. Nëse doni me po më shumë video Roblox, ju dini çka doni me bo. Doni me bo like me një rajnë që të video. I keni 5 sekonda, 1, 2, 3, 4, 5. Nëse ke bo like edhe subscribe, mirë se erdhën Sëmbër Family. Sot jena të lu Plants vs Brain Rot në Roblox. Është një loj që s'jom gabim unë sot sefte jom të luj. Do me thonë, sot sefte e kom lu këtë lojën, mi që dashur. Hala nuk jom të kuptu që të loj nuk e kom su. Do me thonë, nuk jom të ditë se qysh tek qa duna me bo. Që për shembull, pak e kom kuptu, a den e di që duna. Veç një sekund, myte, bravo. Duna me ble që si plantsa, që si jom gabim. Edhe këto plantsat për mi vra kejt që to brain rotsat që janë të ardhë këni. A viden, është do me thonë si zombies versus plants që është shaje loja. Niset me qatë logjik të njëjtë, mi së dashur. Qashtu jam të kuptu une. Tash për momentin unë duna me shku në plants shop. Që tu e kena plants shopin që shpëmuni me pa. Kem dragon fruit sa pare, i kom 300 milion. Qysh i kom bo 300 milion brut, se di. Pi blen kejt që to qa mujna mi ble. Qa ashtu, më do këtë nice janë këto. Veç një sekund, është me B, me G. Qysho bruda? Me I. O, qysh është për me nxjerr inventorin, brut? Qysh m'ja bo? Me F, G, H, K, L. Nuk e di, bruda. Djem. Mos janë që to diku, veç një sekund. Ku i kom mërë plantsat? Plantsat ku i kom, bro? Where are my plants? Oh ho ho, sa sanin e posna. Dragons diqa. Okej, pelojmë aty. Veç një sekund, me qa ke kjo? Mëso me bëma, se back. Ja. Prit, të mdel që të nalt. Back quote, ku e kom këto ma? Oho! Aha, s'po më lëm me këcy. Nejse. E prekëm na qështu, mi që dashur. Nuk prish pun. Një farë tomato diçka. Tomato diçka edhe që tu. Sunflower që tu. Edhe veç një sekund, tash ti tjetra qa. Edhe një sunflower e kena. Që tu pelojmë. Tash që to a muj mi bo plant? Jo, s'po muj mi bo plant që to. Tash këtu qa muj me bo? Me ble këto. Okej. A te bleja dhe këto? Ja bojna yes. Qa u bo ma? Ku më shku në ato Los Trios zdi qa? A, po, këto së mbera mi ka dhonë një lojtari random, ta din, ka ardh edhe mi ka dhonë që to kejt edhe pak pare më ka dhonë. Nuk e di a është nej kush pe juve, pe shikusve, a është nej njëri random, ta din. Kejt pa Osholski i kom fitu këto, mi që të dashur, që shpo muni me pa që një balen e pas në iden, nuk ja kom qysh e kom fitu qatë balen. Zdi brut qysh i kom bo 340 milion, bruda. A, më do këtë kur jam kon Poloni, e kom ble qëto, a qëto, zi dikon e pa table një qësi një brain roti, edhe e kom lon qëto, edhe garant, kom bo qështu mine, a din mas një kohë të got, edhe i kom marrë kejt paret. A din i kom marrë me vones, amo i kom marrë, bruda. Qështu a muj mja bo, best, po. Që edhe një espresso signora gold kom, brut. E, me qëto tash qa muj me bo? A muj mi shit këto? Sell me shku. Sell stuff. I want to sell brain rust, ja bëjmë. Veç që to, mujna me shit. Aha! Mos më thuaj, më do këtë i kom shit kejt. Okej, kështu që së mbera. Po, a veç pak. Qëto a janë brain rotsa, a qa janë? Prit. Po a muj mi shit edhe këto, bruda, ku ke për mi shit? Veç pak, këtu është gear shop, e këtu është për me shit. I want to sell my plants, I want to sell my brain rots, pja bëj. Aha, edhe që to që tu i kom shit kejt. Interesant. O me thonë kejt senet brut i kom shit. S'kena kur gjë. Tash më do këtë edhe une muj mju ndihmu këtynve plantsave të mi. Mire këto brain rotat. Rotat, brain rotat, po më falni, më falni, më falni. Jo kërkoj falje, shumë, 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 shumë. Valerina Cappuccina. Cappuccino, signora. Hajde të shofëm sa na je pore ky, veç një sekund, të morëm backpackin që shtu, 25, 25. Aha, a më do këtë nuk jem. O, 500, bro. 500 për sekund, bruda. Wow. Veç një sekund. 500 për sekund, kon me hek, 42, 38, ky 1000, 1000 për sekund, ky shumë mërpi bojka. 69, pff, kur gjë, 31, 31. Nëjse këto këne kisha mujt mi hek, bruda. Që për shembull njënën për këtynve, e kisha bë swap, që qështu. Që ky 500, bruda, për sekund, këtu i bonëm 100K, bruda. Nuk o normal, bra. Shumë nice. Shumë bukur, shumë nice. Shumë bukur, shumë nice së mbira. E që kjo shpia qa këtu? Qa të shpisë unë e mytëm? As ato së unë e mytëm. Brut, brut, kena nevoj për plantsa akoma. We need more plants. 25, 25, 5, 5. Ku janë tash këto? Veç një sekond, ja kisha bo. Qa kisha bo be brut? Me lënë mes nuk për di a ja vlen. A, më fal, ku i kom? Këto që i kom ble une? Prit. Qa për thu be? Mos jam të shit diçka të mirë, brëda. Brut, ku i komër, gears, Prit, plants, s'kom plants. A seeds. Ajde, këtu një. Këtu. Edhe tash prap shkojna nalt. Të seeds. Këtu. Edhe këtu. U bë. Mujna me shku prap në sell. Inshallah jam të kuptu tash mirë lojën. Veç një sekund, a muj veç me bona një equip qështu. I want to sell my brain rots, ja bëjna. Okej, bukur. Më do këtë ka dal ka dole. A den qështu ka pak ka pak, jam të ja nis me kuptu lojën. Water bucket, splash on plants to make them grow 25 times faster. Frost blower, freeze brain rots and slow them down by 50%. Banana gun shoots brain rots damage. Hajde testojmë, brëda. Veç një sekund, ja bëjna qështu. Bukur shumë. Okej, tash qa? A më të gju una, qa puna? Aha, po unë e kokshna të gju. Po s'jam t'i bo damage ma? Kjo kjo punë, pse s'jam t'i bo damage? Veç damage nuk jam t'i bo. E qa kjo battle? Ready battle për thët. Battle pja bojna, të shofëm qa bëhet. Prepare, my brain rot army is coming for you, hungry and relentless. U bë shumë bukur. Welcome to story mode. Complete the story to unlock new biome, për thët. Myte! Kuku, kom me met pak sine tash. Prit, dëna me mytë qëtë ma të madhen. Failed. Aha. Continue, pra, qa me bë? A muj me marrë qatë uj? Prit. Largo, të lutem. Ka në herë shumë keq po bëhet glitch qështu. Veç një sekund, qa kom dasht me bë? Po, qëto, e bëj në X tash. E qesëm tek treshi, se kom nevoj për to. Edhe qëtu. Super. O, jam tu dasht me mshu brëda. Se di sa jetë e marrë vesh brët. Tripi tropi, tripi tropi. E fort koka loja, nuk koka e keqe. Veç është esenca do me thonë, s'di, Qartë i shkon për shembull nëse kisha mujt a din me kon pak ma në rrezik, a din për me mashtu pak adrenalinën me thonë në një farë mënyre, se a kam do këtë hala diqysh si shumë, qa po di, si shumë lojë e qetë o kam do këtë miq. Aha, e gjeta ku e kam këto. Veç pak jo sa ban, 37 i ban, okej, okay, kurgjo. Kurgjo djem. Prit, qashtu, e pa. Po bo. Atëherë një qëtu edhe një. You can't plant here, thojka. Interesant. Interesant. Okej, do me thonë për plantsa ma të mirë, unë, që shpeshe ose ko me harxhu pare të vërteta, ose duna me prit një kohë pak ma të gatë. Diçka më doket tu mungu këtu, jo. Jo, s'o tu mungu, i ka renit ketë këto ma të mirat. Bukur. Amo, kur pja bëj unë e qashtu më doket duna mi marr paret një herë, se tona pi hupi kejt paret e nuk pi marri paret që janë t'i kriju këto brain rotsat. Qa kjo? 4x small diçka. Qa kjo jash? Iden s'ja kom qa kom bo bro. Djem kallzomni poshtë në komente a pju pëlqen që kjo loja, a keni qef me pa une me lu që të loj ma shumë, apo nuk pju doket diçka. Kështu që, bukur shumë, tona të mira. Shpres, apo, damage po mirë shna. Qysh mi a bo për plantsa ma të mirë. Nuk e di. Që brut ky qysh e ka bo venin, brëda. Prit sa një ma i shtrejt i këti. 41.000 në sekund. Interesant. Naj sen tjetër që ka, veç pak plants, garden. Po në garden që tu e gardeni, okej. Sell ka. Shkojna për sell. I want to sell my brain rots. Bukur. Tash sen s'kam. Këtë senet i kena bo, sell. Që 91.000, bla bla bla, shumë pare bro, shumë pare, shumë pare. Do me thonë me dit pare i kena bo 342 milion. Veç pse kom hi pa dashje e kom lu një dit në Poloni e kom testu lojën. Sune për Steal a Brainrot kom menu se që kjo është qajo loja. Të më ka dale para në recommended atëre, nuk e kom njoft qaq mirë edhe lojën se që shkojnë senet a den. Unë e kom ditë se që qysho kjo loja e të natë mira, se e di që është sandbox game, si Minecrafti e lojna tjera, den. Do me thonë që ka mrena në to mini game-at ndryshe, ndryshe, ndryshe. Amo nuk i kom njoft mini game-at. E, për që ato? Nuk e kom njoft thjesht. No, lojën. A, brut, këto s'ka shansa me myt. S'ka shansa me myt, tashën. I krym që ai muhabet, bro. Muhabeti u kry, bro, da. Okej. Kështu që po, mi që dashur. Great. Nice. Kalzom një poshtë në komente a të luj këtë loj për sëri. Nëse doni që me lu në për sëri këtë loj, unë e luj me një reni. Lopota që më duhet se. Gangster futera. A, s'kom naj bet ma të mirë? Ja, s'ma mërmenja. Nuk ma mërmenja që ka naj bet ma të mirë këtu. Naj baseball ma të mirë. Pishe sëm kejt 12K i bana. Okej, kështu që po, mi që dashur, që ka qke për videon e sotit me Roblox. Nëse ka pëlqy që ky game mode, atëre komentoni poshtë për me vazhdu edhe unë e vazhdoj. Po, mi që të dashur, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, follow Instagram Ademi Knej, shifëmi në për video tjera edhe bye bye!